pushoni një qast nga aktivitetet e shumta dhe digjoni një komend për jetën nga doktor Harold Sala. Kur të duket se je gati të dorzohesh? Perendia nuk është një njëri që të mund të gjinjei, ase dhe bir njëriu që të mund të pendohet. Kur ka thënë një gjë dhe nuk e ka bërë? Ose kur ka shpalur një gjë dhe nuk e ka kryer, Numrat kapitulli 23, vargu 19. Andi eshtë në njëherë se je gati të dorzohesh? Një prej dëgjuesve na thoshte se ishte lutur për diçka dhe Perëndia nuk ishte përgjigjur. Kështu ai po e lindte fare këtë kërkesë. Ndoshta edhe ti ke qenë duke menduar mbi vlefshmërinë e premtimeve të Zotit. Gjithë se cili ndo njëherë në dijeti dhe juar. Ti mund të jesh duke thanë, unë nuk e bëjt do të këta. Në base funksionon për të tjerët, por jo për mua. Ki durim. Të nuk është më katë. Të besosht e ka jo që e di se nuk është e vërtet, ky është më katë. Unë kam përjetuar këtë gjë ndaj më lejo që të fokusohem të disa nga premtimet që gjende në fjalë e përëndis. Ndo shta kështu mund të ndimoj që t'i kuptosh më mirë ato. Disa prej premtimeve në Bibël u janë dhe disa individve dhe nuk janë për të gjithë. Më shumë se 32.000 premtime në Bibël u janë dhe në fëmive të përëndis. Me përkuvizimin fëmi të përëndis, në nënkuptoj të gjitha ta që ka një mardhënje personale me Zotin për mes Jezus Krishtit, birit të ti. Një profesor kolegji më ka thënë, nuk më pëlqen kur ti përjashton njerëzit nga të qenit fëmijë të Perëndis. Nuk isha unë ai që e bëri këtë përjashtim. Ishin shkruesit e shkrimeve ata që e thanë këtë shumë kohë më parë. Gjoni shkroi se një njerëz që besonte tek Jezusi Krishti është adoptuar në familjen e Perëndis. Ndaj premtimet e Zotit janë premtime të veçanta ndaj fëmijëve të Perëndis. Un hasa në një vështirësi. Të gjitha premtimet e Zotit nuk kanë një afat të përcaktuar, por un dua përgjigjen e kërkesave të mia menjëherë. Nëse do t'i kisha dashur këto përgjigje nesër, atëherë do të mund të kisha pritur të nesërmen për t'i kërkuar ato. Unë jam si ai njeriu që lutet. Perëndi, më jep durim dhe më jep tani. Koha e Zotit është e ndryshme nga jona. Ai është i lirë nga përkufizimet e kohës dhe të hapësirës. Duke qenë se ne nuk jemi kështu, ne urdhërojmë pa durim Perëndin që të veprojë tani. Ne kemi frikë se nesër do të jetë shumë vonë. Duhet vazhdosh të besosh se Perëndia na ka dëgjuar. Ai do të përgjigjet lutjeve tona sipas kohës së tij e jo si pas kohë Premtimet e Zotit bazojnë në integritetin e ti, kështu që mund të jemi të sigur për vlef e tyre. Perëndia nuk është njëri që të mund gënjej. Ne lutëmi për ditë shka dhe pasaj shqetsojmi për këtë, si kur të mos kishtë e perëndi. Kështu ne jemi duke thanë, perëndi, nuk jam i sigur nëse mund të të zëbes tërsisht. Apo su palë që e dinde se shdo të thoshtet të prisje në Zotin, tha, nëse jemi të pabes, a imbetet besnikë, sepse ai nuk mund të mohoj vetveten. E gjejmë këtë tek letra e dytë e Timoteut, kapitulli 2, vargu 13. Të gjitha premtimet e Perëndis janë të rrethuara nga besnikëria e tij. Kur Sara ishte 90 vjeç, ajo solli në jetë një bir. Kishin kaluar të paktën 50 vjet nga mosha kur një grua mund të ngelte shtatzan. Dhjata e Rena tregon, me anë të besimit, edhe vetë Sara, ndonse e kishte kaluar moshën, mori fuqi të bëhet me bardhë dhe të lindë sepse e konsideroi besnik ato që i kishte bër premtimin. Ndryshe nga njerëzit, të cilët bëjnë premtime dhe kontrata të cilëve nuk u qëndrojnë, Perëndia do ta nderoj fjalën e Tij. Fjala e Perëndis son do të, të qëndrojë përgjithmonë, thot profeti Isaia te kapitulli 40 vargu 8. Përgjithmonë është një kohë vërtet shumë e gjatë. Ti mund të qëndrosh në premtimet e Ti duke besuar se Ai nuk do të lërë dhe as do të praktikis. Mosu dëshpëro, por mbahu tek premtimet e Ti. Perëndia e di se ku je tani. apo të gjuat doktor Harold Sala në këtë komend për jetën. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radiovis 7.net. Do dëshironim shumë të nashkronit në infoet radiovis 7.net.